tjetër, po mirë. Bën mend se cila u bën receta e parë? Receta e parë, po e mbaj mend shumë mirë dhe se harroj kur se e kam djeg. Më i me konë në ashtë klasën e 2-3 në ajsan që shtu, edhe mame më obligon për me pasë, që është të shku të pjek në diqka, edhe vendosim së më shku me gjyshin, se na kene jetu me gjyshin, edhe më mungan shumë me qëra fjalla. Më thot që edhin që hajde pëndrojnë edhe unë për të tregoj që shme përgatit një pite, ka ona lapit thona pite me hitha të misrit. Dytën, tretën që më kanë ma shumë. Edhe e marëm edhe unë i thëmë që nuk mujna me boj, jo pre e bojna që sanet gati. Me asistent. Po, e të full. Edhe shtri petën e parë, tash normalisht që tash di me bo. Pitën me hitha dhe më pëlqen shumë. Kur shtrihet peta e parë, ajo duhet që të lagët me uj të ngratë, ose të përzijet me uj parë se më shtrinë tepsi. Edhe unë e kam anashkaluat pjesë komplet. Edhe si rezultate kemi pas një pite super të diegur. Që i ka dhonë erë krejtë shpisa dhe që ka vanu bajegje më pastru si aromë. Po që ajo ka receta e parë që kur se haroj. E dështume. Super e dështume. Që është arrite me pas që ka shumë djekësa se je shumë aktive në rrjetet sociale? Po, tek puna e Instagramet, unë fillimisht e kam fillu për çështje personale. Që është ashtë profesioni jam është komplet tjetër prej kësaj që e bëj, mirë po që lidhet me rrjetet sociale dhe tu provu me konë gjithere update me kohën. Me rrjetet sociale e hapi për me provu se që është për funksionon si platform në kur të switchet si business account. Edhe fillaj ato me pësu fotografi që veç i kom pas më herët që e kom fotografu për mja dërgu dikoj që që kom basë, që që kom përgadit. Fillaj me to, e bëj një video për me mësu pjesën e montajës. Edhe pas disa recetave e pësë një torte, e cila kalon viral, nëse mujna mi thona ashtu, edhe mi sjallë shumë followers për një herë. Ka qenë një torte që gjerimin nuk e ka pas më të minu në botë, që kalon shumë me dëshiru për to, po ka qenë recete letë dhe unë edhe si koncept ashtë Instagramit e kam që të gjitha recetat që i përgades, munduam që të pak të 70% përbërzve të jenë përbërz që i kemi të gjithë në shpe. Që me normalet edhe mi përgadit edhe me pas ma shumë atë hapsiren për me eksperimentu me sene që veç i kemi provu edhe që pak a shumë jemi të njohur me shien e tyre. Mës me vazhdu ajo ideja që me marë pak hash pak ma shumë nështë edhe nga sasia edhe nga qmime edhe në fund mës me të pëlqy si shie, se normal shia është relevant edhe për mu mundet me kanë receta me e mirë në botë, po dikojt mundet mës me i pëlqy. Për që atë arsye, munduam që 70% përbërzve të recetave të mija të jenë receta me përbërz që gjindën në shtëpe edhe që gjithse cilë veç e kemi provu edhe jemi të familiarizum me to. Po. Okej, tash pasi e kemi përzi orizën me perimet, me melmesat dhe me soja, të shkoha që t'i hedhim uj dhe që t'alëm të zihet. Dere sa orizit të jetë gati, në fillon me përgaditjen e mishet dhe kërpurdave që do e shëshrojmë së pashku me orez. Fillemesh në tigan, shtojmë gjalpën, e shkrim, dhe në të do të vendosim mishen dhe kërpurdat për ti skuqër. Tek mishet dhe kërpurdat e shtojmë pak mjallë dhe prap soja sauce apo salcen e sojas. I përzije i mirë dhe resatën gjitë në mes vete, pasaj i mbuloj me kapak dhe i lëm në temperatur të ollët dhe resat të zihet mishet.
koha e zirës varet nga lloji i mishit. Prap për kuristi, çfarë shije merë mishi me soja dhe me mjalt? Është ajo, qështash edhe me herët, është ajo kombinime në mes shijes të ëmbël, që ja e për qatë shijen shumë të veçantë, edhe që përzihet shumë mirë me mish, me këpurdha, mandej edhe pjesa e melmesave që e thynë pak atë ëmbëlsinë. Ta shëmbullojmë e kapak dhe e vendosim që të zihet. Dere sa minuta mërë po? Varsisht nga lloji i mishit se sa është i freskët, kë që e kam përdorë onë, gjysëm ore nuk besoj që ka nevojë më shumë, mirë po e kontrollojmë ko pas kohë. Se kjo çështje e mishit është edhe çështje shijesh, dikush mundet me pëlqy që ta lej ashtu në zirje mesatare, apo ta thoj komplet, kështu që është komplet çështje e shijes. Mirë po unë preferoj që të jetë mesatarisht i zier, edhe po besoj që të rënë gjysë omore në temperaturë të ollët është mjaftushëm për këtë recetë. Atëherë orizi është zier, që thashtu edhe mishi është gati. Këto janë pamjet që e kanë marrë. Po, nashta po mund është me dalu edhe këtë aromën e sojas, që thash e shumë e mirë dhe që unë preferoj shumë. Kështë që shumice një ki këto drunet. Po, këto i kam drunet edhe janë pundore, që mi bën babi, mi bën krejt, edhe ai nuk është që është profesioni ti me i bëhë këto drunet, po është pasione, edhe që dalin ti për të mira edhe që mund pëlqenjë shumë. Edhe e di që janë me dashni. Po, edhe e di që janë tamam bio të palyme me diçka të dëmshme që mundet me liru në ai farkimikati diçka kur të ngrohet ose ai san, kështu që i du te për shumë edhe i përdore rregullisht. Atë që kjo është pamja që e ka marrë orizi. Orizi po ndahet kokër-kokër. Është edhe ozi mjaftushëm. Shërbim. Nuk ka diçka që mbajte sekret. Jo. Jo, asnjëherë. Edhe tek Instagrami mundohem që të jem sa më shumë e detajume për gjitha recetat edhe për çdo përbërës të mundshëm. Që ato që unë mendoj që përshkon mirë dhe që përkombinohet mirë me një recetë caktume, me nda edhe me të tjertë, pse jo me mësu edhe prej dikuj tjetër një shije ose një melmes ose qa dhe qoftë shtesë për një recetë. Tash po ja hidhim salcën prej mishit edhe këpurdave. Kjo mbetet edhe e lëngshme, që më ndej kur të lidhet me orizin, del të manë në pjatë shumë e sheshve. Që shëpam shëpat edhe jo, bëhet shumë shpejt, me pak përbërës, edhe në bakë të ngrët, për shumë shpejt, falim derit shumë.